Ndërkohë, mërgjimtarë të shumë t'ja kanë mësyrë Kosovës për festën e Fitër Bajramit. Vetëm gjatë ditës së sotme janë planifikuar 50 fluturime në shkuarje dhe ardhje. Më së shumti udhëtar janë nga Gjermania dhe Zvicra. Zyrtarët e aeroportit deklaruan se nga data 1 deri në 12 maj kanë operuar 134 fluturime komerciale me 22.500 udhëtar në ardhje dhe 14.000 në shkuarje, që nga heqja e karantinës nga shteti zviceran për udhëtarët nga Kosova janë shtuar rreth 40% fluturimet shtesë gjatë muajit maj.